E kemi paralajmëruar se anashkalimi i proceseve ekonomike në Kosovë dhe orientimi vetëm në agjendë politike me pretekst kryesor në luftë për pushtet është duke dëmtuar ekonominë e Kosovës, edhe në tutje indikatorët janë mjaft shqetësues dhe një ndër indikatorët vërtet që duhet na shqetësoj jo vetëm neve si qytetar, por edhe politikanët e Kosovës është fakti që inflacioni është shndruar në një smundje kancerogjene jo vetëm për aspektin ekonomik, por edhe për aspektin social. Ajo që e bën të veçantë këtë situatë është fakti që bazuar në raportet e institucioneve të ndryshme ndërkombëtare, Kosova ka të hyrat më të ulta për kokë banori në Ballkanin Perëndimor, prinë me tutje Shqipëria, Serbia, Maqedonia dhe Shqipëria, Kosova është e fundit. Dhe kur e kemi këtë inflacion dhe këtë ngritje të çmimeve të të gjitha produkteve, në veçanti të produkteve esenciale, vërtet është një situatë e cila duhet të alarmoj spektrin politik që të bëjmë më tepër. Është vërtet që politika nuk krijon inflacion, por është obligim institucional, po edhe etik e moral i qeverisë të bëjmë më tepër në dialog, në gjetjen e mundësive për të ulë efekte negative të inflacionit, sepse vërtet shporta e qytetarëve çdo ditë e më tepër është më e vobekt, fuqia blerës është çdo ditë më e ulët dhe tëra kjo vërtet po rrit varfrinë që çuditërisht në Kosovë analizohen parametra të ndryshëm ekonomik, po se sa është varfria ekstreme real në Kosovë, këtë nuk e din as qeveria e Kosovës, edhe si duket edhe institucionet ndërkombëtare nuk e din. E kemi anashkaluar ekonominë, jemi marrë shumë më tepër me politikë dhe tëra kjo ka ndikuar që sot Kosova të shndrohet në një shtet të mbarur nga importi. Në vitin 2025 Kosova ka importuar më tepër se 7 miliardë 100 milion euro madhra nga jashtë. Në të njëjtën kohë dogana krenot se ka arritur të grumbullojë edhe 2 miliardë euro tyra brenda vitit 2025 dhe nëse një komuniteti apo një shtet çfarë Kosova i tërhiqen 9 miliardë euro brenda vitit kalendarik, është e pamundur të mendohet në zhvillim ekonomik dhe një qëndrueshmëri sociale. Jemi vërtet ata që eksportin e kemi çdo vit pothuajse më të lirë, ngritja e çmimit të energjisë elektrike dhe mbarshmëria nga importi ka ndikuar në mënyrë të drejtpërdrejtë në rritje të inflacionit dhe vetë fakti që nuk ka iniciativa për të mbështetur sektorin privat që të shtojë prodhimin, të investojë në teknologji, të investojë në ngritje të standardeve të prodhimit made in Kosova, sot prodhimet kosovare janë jo konkurrente në shumë tregje, qoftë në rajon që është në Evropë. Në këtë mënyrë do të vazhdohet avazi i vjetër ku politika do të jetë agjendë, ekonomia do të jetë anashkaluar. Ekzistojnë 3 kategori të inflacionit. Është vërtet që nuk është ende ajo shkalla e hiperinflacionit që është rreziku më i madh, do të thotë për një shtet apo një shoqëri, por sidoqoftë në këta parametra ekzistues të Kosovës, në këta indikator që janë në Kosovë një shkallë e tillë për 7.5% vërtet është inflacion shqetësues, sepse do thotë po e shihni që shumë produkte esenciale sot janë shumë më të shtreta në Kosovë se sa në vende të ndryshme qoftë rajonet, qoftë Evropës, po e shihni që landa e parë çdo ditë do thotë më e shtrenjtë dhe prodhimet kosovare po humbin konkurrencëshmërinë, kur krejt saj shtohen edhe efektet e gjeneruara qoftë në mënyrë direkte, qoftë indirekte nga luftrat, në veçanti ajo në Iran është një goditje e radhës dhe fakti që me energji elektrike është ka manipulohet, qoftë me ngritje çmimit, qoftë me treg të lirë apo edhe me forma tjera, vërtet sektori privat është para sfidave të shumta dhe tëra kjo nuk do të na habit që ka ndikuar që sot nga Kosova të largohen qytetarët, nga Kosova të largohet kapitali dhe nga Kosova të largohet në mënyrë graduale dhe prodhimi apo shumë kompani të bartin aktivitetet biznesore jashtë Kosovës. Definitivisht mungesa e stabilitetit politik ndikon në mënyrë të drejtpërdrejtë edhe në procese ekonomike, në aspektin e funksionalizimit të administratës, është utopike të mendohet një performancë më e madhe, ku të gjithë janë të orientuar në luftë për pushtet, përmes zgjedhjeve, sa në luftë për shtet dhe për qytetar, kur kësaj i shtohet fakti që në një shtet që nuk ka stabilitet politik, nuk ka investime të huaja në forma të ndryshme dhe kur krisa i shtohet një fakt shqetësues që edhe vetë diaspora që e ka mbështet dhe do ta mbështet Kosovën në aspektin social, heziton të investojë në Kosovë, besoj që është brenga më e madhe, është mesazhi më i madh për politikën dhe për qeveritë në të ardhmen që definitivisht ekonomia duhet të jetë prioritet, por nuk mund të ketë prioritet ekonomia nëse nuk ka stabilitet politik. Është koha për kompromis, është koha për sakrificë dhe është koha kur duhet të mendohet më tepër për shtet e qytetar sesa vetëm për pushtet.
Po kjo rritje është dëshmia më e mirë e dështimit politik dhe ekonomik të qeverisjes aktuale, e cila është distancuar komplet nga përkujdesja ndaj qytetarëve të vendit dhe sadopak lehtësimit të jetës dhe qytetarëve të tij. Po zakonisht rritjet ndodhen prej shumë faktorëve, por e udhës dhe udhëzimet janë që qeveritë udhëheqësit e një vendi të gjejnë mënyrat më të mira dhe më të duhura të orientimit të politikave ekonomike dhe sociale që të lehtësojnë sadopak ekonomive familjare, rritjen e nivelit të përgjithshëm të çmimeve dhe të ndalin sadopak kjo rritje që është tashmë është bërë pa përballueshme për ekonomitë familjare dhe për qytetarët e vendit. Pasojat janë fatale, inflacioni i lartë në aspektin ekonomik njihet si kancer për ekonominë e një vendi dhe po shihet që sot qytetarët janë më të varfër, ekonomitë familjare janë më të varfëra, bizneset janë duke përballur me një kosto të papërballueshme të çmimeve, do të ketë mungesë të investimeve dhe do të vështirësohet jeta e qytetarëve të vendit. Është i papërballueshëm, sidomos kur dihet që në 5 vitet e fundit kemi rritje të inflacionit ose shkallë të lartë të inflacionit vit pas viti dhe tashme është thelluar edhe varfëria, është thelluar edhe migrimi i popullsisë, edhe bjen aktiviteti ekonomik edhe i bizneseve, edhe jep efekte të cilat janë të papërballueshme dhe dëpsojnë aktivitetin ekonomik në përgjithësi, ka pasoja të pariparueshme si në periudha fashkurta, po ashtu në periudha të afatgjata. Me të thonë të drejten, që nga viti 2020 e tutje, nuk kemi pasur asnjë politikë të duhur ekonomike dhe si duket vetë ekonomia është duke lëvizur në rrjedhje të lirë dhe nuk po merret askush si pat institucione, sikur nuk pat institucione, nuk po vrehet fare qeverisja edhe pse i ka të gjithë mekanizmat që të veprojë.